Shqipëria e ka mbyllur këtë edicion në Ligën e Kombeve, e nisëm në mënyrën më të mirë të mundshme, me një fitore në transfert kundër Ukrainës dhe e mbyllim me një humbje në shtëpi, po ndaj Ukrainës, për fat të keq, me këtë rezultat, Kuqezin mbajnë vendin e fundit në grup, por për të gjithë situatave të përmendura dhe të para në televizion, çfarë nuk u pa në transmetim? E nisim me Debjazin, njeriu që konsiderohet ende si një zot në Shqipëri, pasi ishte i pari që na dërgoi në Europian me një bazë lojtarësh shumë më të thjeshtë. Gjithmonë e kemi përmendur se Debjazi rezultoi jo vetëm një trajner i mirë për Shqipërinë, por edhe një lojtar i madh. Pasi preku pikën e dobët e shqiptarëve, shpesh e shihnim duke dalë në foto me veshje tradicionale dhe me frymën e patriotizmit. Menjëherë kërkoi të mësonte dhe të belbëzonte himnin ton, ndërsa të njëjtën histori e përsëriti edhe në Azerbajxhan, madje atje shkoi një hap më tej, duke thënë se përderisa arriti Europianin me Shqipërinë, me ta ishte një mision fare i lehtë, por pasi dështoi, u shpreh se në Shqipëri futbolli përjetohet shumë më ndryshe se sa në Azerbajxhan. Pra Debjazi shfaqet pikërisht në këtë moment kur Shqipëria nuk ka rezultate të mira. Nuk është era e parë që italiani shfaqet në stadium kur kombëtarja jon është në momentet e saj jo. Shqiptarët ruan ende shumë respektin për të, shumë tifozë përshëndesin dhe i kërkonin foto. Debjazi ishte po ashtu i përzëmërt dhe dashamirës, bëri foto me të gjithë dhe nuk la asnjë shqiptar aty pranë të pakënaqur. Zhgënjimi ishte Shevchenko, i gjendur në stadium dhe me shqiptarët si adhurues të mëdhenj të futbollit italian, ku shumë kush është rritur me futbollin e tij, kërkuan që të bënin foto me të, por legjenda e Milanit nuk ishte as pak i thjeshtë. Shpesh shikonte i utuar dhe kërkonte të shmangte çdo kërkesë të tifozëve. Një mosmarrveshje e vogël ishte edhe në momentin e gjuajtjes së penaltisë. Uzoni kërkoi që të merrte topin për të ekzekutuar 11 metrëshin, ndërsa nga ana tjetër Bajrami ishte bërë gati për ta marrë përsipër.